Që një sfid me kohën, edhe bashkë me drejtoreshën kemi qënë të dy si me kronometer për të siguruar që kemi përfunduar në kohë. Po thuaj se 90% është përfunduar, kemi akoma pak punë ke auditori, me gjitha të mund themi me plot gojën, takzojmë shkollën e re Servet e Maçi dhe një bravo, ju lumë të gjithë. Meritën më të madhe kanë prindrit, prindrit që një mandat për para skuadrës time, midi skuadrës time dhe skuadrës edit në fakt, luftuan që shkolla, jo vetëm kjo shkollë, po kjo shkolla Kosova, mos ktheheshin në terren e pallatesh. Është shumë kollaj të ngresh duart lart dhe thua, shiko, kjo është e rënuar, çfarë na duhet, po do shumë më shumë guxim thuash, nga rënojat mund të lindi diçka e re, diçka e bukur, diçka që siç i thon Tiranci, duket sikur është fut me luk puce në një ambient aq të vogël, po me shumë kreativitet, po fal këtyre prindërve që u sollën si misionar, jo vetëm si klient të arsimit, po si misionar të dijes edhe si njerëz pasionant, arritën ta shpëtonin këtë shkollë. Edhe për mua, teksa ky është shtatori im i pestë si kryetar bashkie, më kujtohet që në çdo vit, në çdo shtator ne kemi hap një shkollë të re. Shkollën Beti Muço, shkollën Ardian Klosi, shkollën Kosova që hapën vjet, shkollën Hoxha Tasim dhe këtë shtator të pestë shkolla Servet e Maçi për të pasuar në shtatorin tjetër, kur siç po i raportoja kryeministrit, ne do t'i japim 17 shkolla të reja në gjithë Tiranën për t'i dhënë një herë mirë fund çështjes së çarçimit me dy turne. Jo për t'i dhënë fund sistemimit në ca kuti shkrepse që s'kan pik intimitetet dhe s'tjapin pik emocioni, por në një hapsir kreative si kjo që në fakt për herë të parë ne bëm një eksperiment në bashkinë e Tiranës. Edhe ka qenë gjithmonë ideja Edit që gjithmonë më thyste që thoshte, shiko, dil nga korniza. Nuk ka nevojë të kemi të njëjtat arkitekt që bëjnë të njëjtat shkolla që duken njësoj si burgje, njësoj si spitale, ai bën diçka ndryshe. Edhe ne në fakt bëm një eksperiment. Kjo shkollë është dizenjuar nga studentë sapo diplomuar të arkitekturës. Edhe pjesë e paktit ton me studentët dhe me universitetin, në fakt është mishëruar te kjo provë. I kemi lënë atyre të bëjnë diçka komplet jashtë normales, jashtë kornizës, edhe jashtë atyre skemave të vjetra që ka pasur infrastruktura arsimore, kështu që dhe atyre studentëve të rinj duhet ju jap një duart rrokite, një mirënjohje të veçantë. Po sot është një ditë për të qenë mirënjohës jo vetëm me ata që le të themi kanë bërë punën fizike, me ata që kanë qenë kontraktor, me çunat tan inxhinier, me drejtoreshën zyshat pastruese që deri sot në të gdhir të mëngjesit kanë qenë duke pastruar ciflat e vogla nga xhama, duke siguruar që parketi dhe çdo tavolin është pastruar nga pluri, po edhe shumë të tjerë që në fakt kanë kontribuar në gjithë këtë proces. Sot kemi pasur një ndihmë të jashtëzakonshme dhe dua të falenderoj gjithë çunat dhe gocat e policisë shtetit, policisë rrugore, policisë bashkiake. Ka qenë shtatori i parë në memorien time që s'kemi pasur jo vetëm asnjë vonesë në trafik, po asnjë incident për të kapur orën 8. Është respektuar orari për ata që bëjnë transportimet me furgona, e kemi thënë gjithmonë, në një qytet si Tirana, fëmijët janë më të rëndësishëm se patatinat e çupçakizët. Ndaj në orën 7:09 kemi ekskluzivisht territorin e Tiranës dhe gjithë mobilitetin dhe rrugët e saj, kryesisht në funksion të fëmijëve. Falenderoj gjithë ata prindër që në vend të zgjidhin të ishin përtac, të jepnin fëmijët makinë dhe të rinin 2 minuta me fëmijët, morën 30 minuta, të merrnin për dorë, të flisnin gjatë kohës, duke na lehtësuar pak trafikun, po dhe duke respektuar këshillën e bashkisë për të bërë sa më shumë lëvizje në këmbë edhe me bicikleta, sidomos në këto orare ku ne duam të çojmë fëmijët në shkollë, po dhe për t'i mbajtur ata të shëndetshëm. Shpresoj që ushtrimi që fëmijët do marrin nuk do jetë vetëm ai i vajtjes në shkollë. Shpresoj shumë që duke filluar nga dita e sotme, ne me hapjen e kurseve sportive në këto terrene sportive, si jashtë dhe brenda, të gjithë prindrit do vrapojnë që përveç mësimit, përveç muzikës, do të kenë edhe aktivitetet sportive. Ndoshta jo të gjithë do bëhen lojtarë kombëtare, si Edi Rama në basketbol, po jam i sigurt që do krijojnë karakter, do mësojnë si fitohet, do mësojmë si humbasin dhe do mësojmë që jeta i ka të dyja, dhe fitore dhe humbje, dhe vetëm sportistët e mirë mund të bëhen edhe qytetarë të mirë, duke qenë se dëgjova vërejtjen që drejtoresha pa dashje harroi të përmendte që kjo shkollë ka nxjerrë sportistë shumë të mirë. Ndërkohë, dua për gjithë kolegët që punojnë në arsim, si drejtoria arsimore e qeverisë, si kolegët e arsimit të bashkisë, kanë bërë një punë të shkëlqyer bashkë me ministren e arsimit, me Besën, për të bindur prindrit që t'i regjistrojnë fëmijët në shkollën e tyre më të afërt. Nëse një prind e çon në një territor tjetër, i merr 1 orë me furgon dhe 1 orë në kthim, janë 2 orë në ditë. Herë 300 ditë janë 600 orë në vit që i kalojmë furgonave nga Mania, se Samiu ose Nizë Dhjetori është shkolla më e mirë. Ishin në fund viteve 70-80, po sot realiteti ka ndryshuar dhe shkollat më të mira po çelin kudo dhe portali i kryeministit dhe i qeverisë
për arsimin, po të qonë mësusin më të mirë në rezultate të shkolla më mirë. I them në njerë prinderve, që e kanë akoma këtë manin, 600 orë janë mjaftushëm që një fëmi të mësoj violinën, ose pianën. 600 orë një fëmi më mësoj kineshe, ose arabisht, gjutë vështira. 600 orë fëmija mund të bëhet fitus olimpiadash, si të rinë tanë që fitua në Amerikë me aplikacione, mund mësoj një program kompjuteri. Kështu që 600 orë më mirë se t'ja dhuroni trafiku Tiranës, dhuroja një familjes dhe fëmijët tuaj që të bënd të mbarë. Në finale, dua të falenderoj me gjithë zemër njeriu që më kam bështetur pa fundësisht dhe pa kursim në gjithë të projekt, Edi Ramën, kryeministrin ton. Kush ka punuar në njërë në shtetë e di se sa të koklavitur janë gjërat, me pronat, me ishpronarët, me kthimet, me kompensimet, me legalizimet, me hipotekat, është sikur qërosh orizme e doreza boksi, në qofë se do të bësh një pronë dhe të bësh një projekt dinjitos në qytetin e Tiranës, dhe pandimin e ti nuk do ishim këtu sot. A i mban pjesën më të madhe të barës publike, unë i të zgjoj gjithë ata që thonë, a, po, me PPP, me privat, u bën këta, pa tjetër, një privat e bën këtë, me punë vullnetare nuk e bënim dot. Me punë vullnetare, prindrit me thonjë mund të mbanin atë që kishte mbetur nga shkolla e vjetër e Vashave të viteve 1900, po me punë vullnetare nuk bënim dot këtë. Që pa tjetër me një privat, pa tjetër që do të japim parat me këste, pa tjetër në kushtet ku nuk i kemi mundësit sot, si shumica për nesh, i kanë marrë shpit me kredi dhe i paguajnë me këste dersa tjenë për nartë plot. Kështu që pa tjetër, po duhet guxim. Unë jo shumë politikanë që bëjnë qaramanin edhe din vetëm tankohen, po shumë pak që kanë guxim dhe thonë jo, kjo do bëhet, do të ham të gjithë pështymën, të gjithë baltën, të gjithë lumin e sharjeve, po në finale do flasi puna. Edhe në finale sot flet puna. Kështu që duhet falenderoj edhe taftoj këtu për para Edi Ramën, kryeministrin ton, për gjithë mbështetjen që na ka dhënë. Shumë faleminderit, Edi.